Gerte. Sa shumë dhimbje, sa sa historie trisht për një djalë i fort. Edhe ngrije kokën, nëse mbaj kokën ulur. Gerti, një histori shumë e trisht dhe një përgjegjësi shumë e madhe për një djalë shumë të ri në mosh. Motra jote ka ndruar jetë dhe ti e ke përjetuar bashkë me të në çdo hap të smundjes, pasi ti ke qenë në një farë mënyrë dhe edhe dhuruese. Po, fatkesish, më kam... Ta fillim nga fillimi, se zdi që është përgjigje më falë. Po, me 19 prill 99 ka le motra ime. Edhe në moment që ka le, kemi shku direkt në Itali. Në 2002 kemi zbulu këte gjumë. Kemi zbulu këte dhimje, këte smunje. Edhe si thosh edhe ke dy klipi, ka zjatë 9 muaj. Unë se këm folë me asë njonin të gjo. Me asë njonin, asë një nuk e di. Përveç ato që këm pas afer që e njifjen. Se këm... Nuk kam guxim, e kupton. Nuk kam guxim ta pranoj edhe nuk kam guxim, do me thonë normal, po se pranove nuk e shpreh dot atë gjo. Edhe... Ka pas këte smunje, që ka zjatë 9 vit edhe na ka lëndu shumë si familje edhe normal. Kupton, ke janë bo t'i është më afer, si familje ka janë... Bartë, e kupton, vunë, nuk i shef më gjojtët me njëtë sy. Edhe unë që 2011, kur ndodhe jo që ndodhe gjojtë keqe, unë jetën se kom pa më për me njëtë sy. Pra ndaj kom që i lëvishëm, kom që kokëfort, kom që i keqë. Me këto gjojtë nuk jetoj e do të shpi, nuk rria do të shpi, familje na kam bështet maksimum, ka qi për afër mie, i kuptote këto gabime se e dite që atë moshën kom qenë 9 vjeç, ta pranosh 9 vjeç. Për motrën thate se pranon dot. Edhe ka mos e pranoj dot. Pra ne nuk flas dot. Edhe kemi zbuluar si gjithë gjojën atë i dhimbte koma, me zor hecte, i dhimbte koma, i dhimbte koma. Kemi bën analizat thjeshta. Nga ato analizat zbuluam këtë smundje që o një person çdo 50 milion. O shumë e rrallë si smunje, ka që më pak se 200 veta e kishen të smunje dhe 2002 kur dollë. Ka që smunje shumë e rrallë. Edhe... Bom atë analizët kush ishe donatori edhe isha unë, kështu që unë prane boje i mujsh shkollë me shokët, i mujsh spital. Edhe kjo ka që jetë a ime dhe në 2011. Sa vjetë ishte motra kur ka ndruar jetë? 12. Cili është, më falë, Gerti, se e di që është moment shumë i vështirë për ty. Ako. Është histori që nga ka prekur të gjithë, besoj edhe në studio dhe ata që po në ndjekin. Unë nuk dua që të vendoshës në pozita për të pasur kujtime që nuk të bëjnë të ndihesh mirë, por thua që nuk e folur për këtë gjë, në qoftë të bëjnë të ndihesh më mirë, të flasësh për këtë gjë, dhe unë besoj se po. Gëzojmë që ti e ke gjetur këtë vënd për shtatëshën për të hapër zemrën. Dhe vitë dita dhe unë me vërte nuk hapë do të sy njëri kur flasë për këtë gjohë. Nuk ose e boj me dashe, nuk hapë do të sy... Nuk shafë do të sy tjere. Jo për një gjohë, po jem unë siklet, jo sepse tjetëre kupto... Nuk ka që thot edhe tjetëre, normal që nuk ka që thot. Nuk e hapë do të sy, se nuk e pranoj, dhe... Këtë gjohë ka bo Gertin që o tani. Se me vërte... Fatkeqësisht, u rrita shumë herë, 18 vjeç kur ndolli, normal, kush nënë e pranon atë gjë, kush nënë do të... Më fali për shprehen të ri gjallë për këtë gjë. Edhe unë 18 vjeç kur majtë përsi për gjithë familje. Nuk e di që të gjeta forcën, kur majtë përsi për gjithë familje, nëse... Në kisha për detyrë. Ne da Gerti duke të kërështë akoma i prekur, unë të shohë edhe ty që je pak je prekur nga historia e Gertit, a i ende nuk e ka pranuar faktin që motra e ti nuk jeton më. Si mund ta pranosh, Megi? Një mund të... Tani, unë nuk jam dot opinioniste e përputhen. Unë jam nën vetë, nuk e komentoj dot si që. Se komentoj dot? Unë mendoj që kjo dhimbje e ka bërë Gertin të jetë ky djalë i mrekullueshëm që e sot dhe që ne e shohim. Gerti ka kuptuar vlerën e jetës.
sepse ti kur humbje njëri kaq të rëndësishëm, kaq të dashur, gjakun tënd, në një moshë kaq të vogël, ti kupton që asgjë tjetër nuk ka më vlerë dhe nuk ka më rëndësi. Ti kupton që nuk ja blen të bashinate, të debatosh, të zihesh, të japësh urrejtje për gjëra pa vlerë, sepse jeta është shumë e bukur dhe shumë e shtrenjtë. Dhe një moment e ke dhe ke gjithë botën dhe një moment tjetër nuk e ke. Ne datë mirë kuftojnë që ose dhe si ke nevoj që të, që të marrësh pak veten. Besoj gjitha ta që në ndjekin duhet ta marrin veten nga kjo histori është. E vetëm e gjë që unë djetë them është në këto situata, njëri u është aq i pafuqishëm, kuptojmë sa të pafuqishëm jemi dhe aq... Sa që vetëm e gjë është lutemi ati që na ka krijuar për të na mbrojtur edhe për mos rroft, mos jetoft prind të përjetoj një gjë të tillë edhe motër edhe vllat përjetoj një gjë të tillë. Kështu që unë e kuptoj pse kaq se ka këtë mentalitet Gerti, sepse ka parë gjën më të keqe të ndodhë. Asi gjë tjetër nuk ka më asnjë lloj vlere, asnjë lloj rëndësie. E kalojmë jetën tonë duke u marrë me çingërrima, duke u marrë me gjëra që kanë më pak kuptim edhe skuptojmë që gjëja më e rëndësishme është jeta edhe shëndeti. Kështu që jam shumë afër Gertit pra sa mund t'i vlej. E di si puna, mua e që më dhe më shumë, kur t'pysin pra jërë, po pyte më normale. Kur t'pysin, ke motor o vlejse? E di sa vështirë, për mund t'hemi jo, jam vetëm ona. Edhe janë gjithë dëshpitarë, pra jërën kam pyte. So pyte më normale që mund t'ush, ke motor, ke vlejse? Jem vetëm, jem vetëm. Nuk e shfaq gjithë të gjo. Nuk kam guxim. Nuk kam guxim ta pranoj, do të thotë që nuk kam guxim ta them. Pra ne unë i veprat që bëj si e kuptoj, forcën time tregoj në mënyrë tjetër. Si mund të jetë shkolla që prindërit e mi janë sa më krenar për meje. Që atë mungesë që ka pasur prindërit e shohin për meje, vetëm kaq. Për Zotin, vetëm për këtë gjë. Dua të ndalem pa Gerti tek Aureli dhe nëse dikush tjetër se e shikoi që në këtë moment e gjithë studioja përpiqet nga pak të qëndroj afër, e shikoj që Aureli ka qenë i përlotur gjatë gjithë kohës që momentin që Gerti ka bërë rrëfimin në klip. Ka dhe në ata që i kanë edhe nuk i shikojnë në mendje. Nëse Gerti i ka humbur, ka 9 vjet, nëse unë kam 9 vjet pa e parë. E kuptoj Gertin se di çfarë do thotë kesh motor, unë kam vetë motor. Piqem, futem dhe të Gerti, nuk e di sa më shumë futem, aq më shumë e kam të papërballueshme. Unë e di pak a shumë, se e di nuk më vinë fjallë. Po dhe se mundi edhe u ati kuptimi në rrugi. E di qa është dhe se mundi, aq më tepër se mundi e të rënda. Dikush ka fatin të jetoj, dikush ka fatin të vdesi. Dhimbje më të madhe përjetojnë ata që janë jashtë, që janë familja, janë të rënda o megë, nuk e di qa të them, nuk kam asë një fjallë. Mund të bëju një, vëtëm një ndërhyre se para të sakosh, Gerti ka thënë një fjalli që më ka ngellu shumë në mëndje, edhe të një kuptoj pse. Thonë të, mua në një farë mënyre, më thonë të jetëm ka ndëshkuar sepse kam qenë i keqë. Dhe sot bëj dhe lidhje në rastit, me rastin edhe me atë që ke thënë. E di, është e tmerrshme sepse jo vetëm rastin e vetë vetë është tragedia zakonshme, po fakti që një fëmi 9 vjeç i vjet në shpinë dashur pa dashur, gjithë barra dhe gjithë përgjësia për shpëtuar motrën. Dhe kur finalja është ajo, rezultati është ai, unë e kuptoj gjithë pengun që ka Gerti, pra që duket sikur si a doli vetë. Dhe do doja shumë me ta them realisht me gjithë zemër, si me të pas vla, ti je nga i njëti qytet, ne të dy kemi pit njëtin ujë, edhe kemi marrë njëtin ajër që fëmi. Nuk është fare përgjësie jotja dhe nuk është fare pesha jote. Dhe mos bëjt lutem që mami dhe babi jot njëtën e tyre të humbasin dy. Dikë realisht fizikisht dhe tjetërin shpirtërisht, nuk ka qenë përgjësia jote, e kuptoj ka qenë një barë e zakonshme për një 9-vjeçar. Po pse mu pra? Sepse jeta ka ca rezultate dhe ka ca arsye që ne nuk do t'i kuptojmë kur.
sepse e tillë është Gerti, është e papritur, është ndonjëherë e pabesë, ndonjëherë e bukur, po kështu është. Kështu funksionon. Nuk zgjedh ajo as ti jeti keq me e keqe me Gertin apo e mirë, e mirë me Gertin. Kisha pas mundësi me shpëtu e kisha vrarë vetën në 100 çast. Edhe ka e kam pyetë të gjoh, beso. Pranoj se pranoj. E di. Pranoj se pranoj. Kisha pas mundësi, kisha vë vetëm për matën. Zoti ju dhën shëndet dhe durim ju sheni. Gertit i bëre... E the një fjallë se sot nuk je me atë, po unë po ta japë si vla, ajo është me ti gjdo sekund, edhe ajo të përqunin shka je sot, ajo të epë kuraj gjdo sekund, edhe kur më se arro të shkitë, se ajo gjdo moment është me ty. Bravo, betat. Dhe është i fort, edhe të tregoj se dhe është dikushi. Ti ki bot pa mundur. E di pse kemi qesh shumë vëllezër mirë. Kemi pasi mosh që un mund ta çoja shkolle, kupton? 99 me 93 janë 6 vite diferencë. E çoja shkolle unë se babi një na matë 4 vjet, e kupton? Edhe unë e çoja shkolle, pasi i ke shkolle vetë, kupton? Ajo rutina kishte qenë spektakël për mua. Tat më i fix. Ajo rutina, e kupton? Edhe sa mban mend Gerti nga koha që kaloja me motrën. Çdo gjë për zotin. Menoj të unë edhe ku isha adoleshent, ne kemi pas mundësi me nda dy dhoma. S'kom desha si herë me nda. Kemi njëtë për herë me njëtë dhomë. Edhe... Kjo pjesë më bukur. Kemi qeme për te vlejzën që... No, gjithë mund këtë një vlejzën edhe nda në dhomë. Në këpëtë gjithë cili do dhomën e vetë se do privatësin e vetë. Asë herë s'kom desh. Me ndra. Kemi njëtë me kërbat a Castello bashkë dhe në fundë. Më jam e bindur që ti e bërë kraj dhe ke qënë mbështetja, po dhe argëtimi i saj më i madhë në Peruzën më të vështirë, ndërsa lufton të me së mund të janë. Pa jo, ka përjetu për erë, ka që ku më e forë se mu, ku më e forë se gjdo femër që kom njofë njetë. Edhe kur ishim një tali pa ndru dhe emër, ne po të bujeme në Serena, nuk e di, po e dine që do me thohë për këthimi Serena, Serena do me thohë fan, jo fanis. E qeshur. Se ka emrin Regi. Ka ndrua emrin e pa të bu Serena. Ajo ka që farë të familjes. Nga gjendje të tre tjerë që jemi gjallë. Nesë. Prandaj, nuk u se jem këshu... Nuk më dhejmë asë i gjohë, pra ne unë nuk kam problem me folë. Pra ne jem një që flasë dirëshëm pa interes fare. Nuk më dhejmë asë i gjohë. E kom kuptu që o dhimja dhe me nuk më dhejmë asë i gjohë. Jem bosë e to njërës që edhe me plumë të gjush nuk një më dhimja. Pra një flasë lirëshëm, jem i hapur, e pranove mirë, se pranove mirë pa afshim. Po, me kjo jetë e ime të një. Më të mbi qëka? Kjo që tha Gerti është... Falë vitë pak, Aulona, se duhet ndalën pak të ke Nisa, se shoj që është shume... shume për lotur. E Nisa i... Gerti vendosi të andante me ty, ka që një sistimi ytë që Gerti të andante këtë histori me ty në takim. Qarë ndihesh, qarë ndihem t'i thua është tani, kur e shikon ka që të prekur në studio? Duke deri diku sikur ndihesh e fajtore kur u takua që ti të kemi bulje që ai të tregonte më tepër. Edhe fajtore deri diku po. Pak a shumë kam pasur një rast prafërsisht të Gertit. Edhe kuptoj shumë mirë.